Mirëmbrëma, shikues të nderuar, para se me shku me emisionin me musafirin, do ta them një fjalë turtë popullore. Njeriu Njeriu për njeriun është ujk, ka thonë filozofi Thomas Hobbesi. Kush më ky krijes? Hadi çaj. Kush më ky krijes? O bat. Ha? Qysh hini në emision pa vet? Kush je ti, vëlla? Unë Salihi me i të kuqe. Nuk pa harxhojshe. Ja, ja, 1.9. Po, po. Me të ty në po s'ki çka kthen, plak. Çka hine? Jera me marrë një bukë të nxehtë, a ju kanë dalë? A pe do të gata rrumullak? Ja, vëlla, të gata. Ec për... Bat, ec për jashtë, atë të mojtë emision. Ja, më shka, qyre djali mirë. Unë jam gazetar. Unë jam i knushëm. I ka, a, ki dash ma hysë vjetë? E vëllai, ka, vëllai, ka. E s'po falë që ke armës bajga. Po tham jam i knushëm, lexoj gazeta, lexoj portale, o që ta vipat në Kosovë. Që. Thashë thenë, ma za ma keq. Rëma më sfalë për vjetë. Çka di më, çka di ti çan vipat? A di kërë çan vipat, a? Po që normale. Rëmë res, e së së Basali, çka vipi për ty? Qyre bre bacin, unë e këtë një herë për para në katun, ku reshin fëmija, i resha vip, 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 vip. E, sot asaj dite, këtë fëmija jenë bo vipa, a unë jam bo punëtor krahi i shkreti. O, bas, ti nuk je normal. Ja krasik jam. Mirë. E thjesht për ty, çka është vipi? Vip do me thonë Visar Ismet Peja. Po na pak për vipat. Gazetar që kanë thonë? Çka ke kuptu gazetar, çka kanë thonë, qysh? O, gazetarët vleunen s'e kanë lshu kurrë pi goje. Qysh, a gazetarët sa shmolla kanë gojën me mojnë goja? O, jo bre, s'po tham ashtu pa, kështu, po fol për bleunen. Po. Gazetarët thanë se bleona qerretit i kanë hup teshat. E s'ka hup pasha botën kurrë mos u gjetë. Bleona thanë u metë sot a di desh kabriolet. Sa që dhe ma mira, ja ma mirë që këtë. Po. Mirë, po. Që ky ka metë shumë pa gjumë se ja ka folë budallakina. Mirë, Basali. Fol na pak, çka tjetër tha, çka? Po o bacit, viqa po dënë, shka dush kemi. Fol. A ke po këtë Nora Istrefi? Po, bre, më sot, ka gjamë të se kom po. Ja, ja, këtu pa thama, a ke... kështu po, po. A ke po që shi shtrash Nora Istrefi? Po, Basali. Viq ishalla nuk veshet sarit se duket si taksi. Një për ty, special. Qyre, mos fol më për gratë tuja. Qyre, mirë. Po më doket Nora Istrefi që thash ka dështu n'dietë. Aja, aja, shtatzonë, knej gazetarë thëshin e ka fry barkin me silikon. Hej, hej, hej. He? Mos fol më ashtu? Pse? Me silikon ka të fry me diçka tjetër barkun jo. Oh. Ne më mos fol pa lire. A njeve kja motra Adelina Ismailit, kja Zanfina Ismaili, po? Që ka pas luftu këtu një herë me partizanin e vogël. Rre pas salja e reja me luftu me partizanin qysh. E re, e re, po ka luftu, në kong ka luftu. Po. Qyre, djem vrapojnë edhe mas topit, pa në fund t'i mshojnë shkelm të pocatën. Ha! Diçka tjetër, s'ka, ki diçka tjetër. A njeve, për Mahmut Feratin, qa diçka? Jo, çka? Ja, ja, a s'keni ja? Jo, kurgjo. Ku, ku, shanë s'po disha. I sa prerë 700 vera për se kish bo Mahmuti. Fol mërë që ka ndodhë. A s'ke ngu lajmet për Fol mërë se më tranove që ka ndodhë. Mahmut Feratin e kishin përjashtu prej horoskopit. Ej, batanaj, batanaj. O valoj! O, a je normal be ti? Qysh prej horoskopi? E kishin përjashtu prej horoskopit se e kish muc virgjëreshën. Ja kish gju! Ha. Tani, ky, e, a keni edhe, a keni Sabria? Ha, tash Sabria, çka? Që për shka po i di sene të për ta shpjegoj. Sabri Fejzullahit, kjeku ja kish këput musteqet, krap! Qysh me musteqet pse? E, lave, lave. A je normal be ti, qysh musteqet e ka këput? Ja kanë këput se i kish ardh rryma shtrejt. Qysh më shtrejt, pse shtrejt? E kish pas musteqet ngjit në nxezë në mënyrë ilegale t'i marrë pi Turqisë për Ibrahim Taklasisit. Ti nuk e normal, a më bone me kesh. Mungon dora jote, mungon shakaja jote. Ka e gjani mirë. Kish, pa menue, dikush dhurata dorës ja kish ble një dhurat, po. E shku ja kish dhonë në dorë. I dhojnë se është këngëtare mirë, A pa Basali. thua? Edhe çka ke bo bre si grua keqe laka laka. Pse maj grua keqe, pse grua keqe? A njeve Labina Tahiri tash? Oh, edhe për to. Mm, Hajde, Kqyre, Basali, ha. kqyre Labina E, çka Tahiri. çka çka Labina Tahiri ish hi fell në politikë. Që fell, po? Veç po tutna po mytet bre bash se nuk din nët mirë. Ja, ja, ty kush hin do të me ditë. Pa not. thua, Po. sa, sa politikari në Kosovë u qu lobi u hin politikë. Ma mirë u kon lobi me hin Facebook, klak, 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 se me hin politikë. Se para mendoj, Se para mendoj, lobin tash të e boni duet me Madeleine Albright. Nuk ju del keq. Pa thua se si Ah, Basali tjetër sa çali Tjetër shen qyre. Qysh bre ja ku emnin ky këngëtari bre se e lidh ke besën me i fije kosht. Shkëlzën Jetishi. Po, Shkëlzen Jetishi, Ço tash. Ha. 3000 euro. Ma, mos fol me ndashë. shifra, mos fol më me shifra pra kamerën. Fola, a Mos fol- 3000 thashe? Mos fol më me shifra. Hey, mos fol më me shifra se. Shkëlzen Jetishi pa e menua 3000. Ej, mo, o Basali, mos fol me shifra. Të fol me shifra, por me numra, 3000 pa Po tham. ç'a janë? Qyre, Hani, unë mos fol 3000 me- euro mi posh hi dhonër edhe kënoj, edhe e kësha knuat kongën, zogu ma i mirë pikejtve. Bac, Ha. me knu kisha knu, po me re se kisha re se... Aj, se rrehu i na. kum- I kum po të vjetë për bot. Çe matriki ti? Se 3000 janë pore, Po. pore ja po janë euro. Qështu, Po, mos- qështu dzeni për djalë. Se le dzena bas. Qaj se kësen, dhe të vjetë. A jeni mirë? A hala çun këtë vakta? Pasha zoti që qa po e thon. Çka ndodhë në familje teme, as në Palestinë nuk ndodhë, se për Irak mos po bëj llaf. Prom qyshin a konë rat, veç kur u çu Roza tha çu se po bina. Thash Roza, a po çoma po bina? Tha çu se po shtrojna me ra. Nëse tha Roza, kur qysh po bjen ti, thash unë zakonisht bim bark ose kanë herë në shtëpinë. Ja be kam fjalën tha, kush me këm po bjen? Thash unë me Gencën një, thash se pe prish ajrin. Kur ka këty Genci për që ati pa muzikë, tha, ajrin e prisha Beliqi, thash, Genca pas ke lexua, ne se i na ra, i tha vëlla tam qel mu pike dhe ujë. Tha vëlla që tam qel, thash, tu i pjollë, ti thët Genci ma bjen dhe ujë. I tha, Genci tha, ani, ma ka pru ujnë, e kum pi, thash, Genci më falë vëlla, se s'më pas ka pi ujë, po më pas ka pi kama. Nejse që të t'ja kemi fut me keshe, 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 na kish panzon gjumi. Hop, kur të më ka dalë të nesrit gjumi në gjashtën mëngjes, isha pa një e gjumë, kur i këqyra, këtë ishin pa e flajt, ishin pa qaraveshtë që jnë flajt të kesha, po din? Isha pa një gjumë, me ras mu bike. Se isha pa një gjumë, mu qus, mu qej, keq ka me bo, shka me maru, atje ora të kum orë orën të kum bo 12, kum piskit madhe, qënu, si në quhet, të kum orë fshisën e rrymës, të kum dhjesë që të, kur je quhet krejtë në kom, për haj bajrami, për haj bajrami, për haj bajrami, për haj bajrami, Genci për shtu, tha, mëre s'është bajrami sot, krejt familja i naranishtë një zëri, tha, u, po një me, përveç vjollësës, a jenë së lëkëndim, më pak zonin me atë u, po një me, vjollësa. Jem vesh, vesh nalë se poshtë isha pa kon veshën, qashtu jem ra. Jem dal na bërë, kur po dal na bërë, çka me po ish pa mush a borri puthra. I kish para a borri gjuga. U krujshin a dy trupat mollës aty, një trup i mollës e krujt të koknena. Di ke fora që kështu. A një trup i kumës për që atjehi me dërrama, a kruj kek bashkë këty mrapa. Bashkë për mjetin këty, këm bo nervës, jem hinë mrena, thash, kap një dilni shpejt me mor uje, tha punë këtë thash ti ka ra borri gjuga, Kër na dal këtë veç kur nxi havoja, thash, a foli kush na i llaf të ronë që nxi havoja? Tha Genci, jo bre, tha po internet e ka thonë që sot koshi, aha, sane, vëlla jam qel, tha, nuk është që ke zhuk, tha, që kjo është më asel. Thash, ti e ke kry mjekësina, tha, je veç ja futesh ashtu, e givjoll, tha, tha, je, tha, që kjo garant është Alia Qanit. Kër ka kësi roza për që tha, që kjo është ka që uri. Kish pa qu uri para ndë, kish bo a borrin birën birë. Thash, po, zotin uri, thash, e ka bo birën bira, borrin ka qu, është si, si bunge.